Dhe shikova se në ibrejtet e Zotit çka ka ndodhur me rrezikun. Nëse kthehemi në histori pak më herët, para 2-300 viteve. Apo çka gjejmë këtu? E gjejmë për shembull dallimin mes mbretit dhe klasës së ulë, cili ka qenë se mbreti ka prej komoditeteve çka si ka populli. Cila janë ato komoditeteve? Për shembull, në të kaluarën vëzër, ujin, çka e pi dhe e përdor ata, njerëzit do dashme shku larg në bunar, me shku me mush e pastaj me ar. Mbreti u dallon këtë aspekt. Pse? Ai ka pas aty me qeshin. Dhe kjo llogarit niveli më i lartë i mbretit, pse? Sa i shohët me shku te bunari, e ka për diçka te ujin apo kur doje veç e merr. Mirë. Tjetra prej gjërave që i ka pas mbreti, cila është? Prej gjërave që i ka pas mbreti, nëse ka pas klasa e thjesht, është se, për shembull, ushqimin njerëzit e kanë punu prit tokën apo prit stinën e kësaj rrugë. Ai ka marr frytet më të mira i ka pas, te ai s'ka pas dver dimën, këti ka me nivel. Pse? Se për shembull, nëse nisën e ka bë kjo tokë që e ban dimrit, më andej dikon, për shembull, ka dalë tjetra i mbledh kët, ona i ka katër stinët me nivel. Që ndodh? Për shembull, vetëm në të kaluarën tek mbretërit. Mirë. Prej gjërave tjera që i ka pas, komunikimin. Nëse ka dashur një njeri me lajmëruni tjetër pi klasës të tjerë njerëzve, e ka pas vështirë. Se posta ka qenë, thon, mas pari s'kan ditë për shembull kët, s'kan pas kët lapsa, s'kan pas kret me shkruaj, s'kan pas kët edhe atë për me shtyp shkronjat. A dash veç mbreti ka shumë me çu letër dikujt. Mirë. Çka ka bë Allahu xhëlal me njerëzit? Domthon, në atë periudhë sigur perceptohet se mbreti ka diçka që s'mund me pas kët. Dhe zër sot çka kanë pas mbretit e kit i kët. A e ki qeshme të shpia? Para 300 jetve, a logarit maja se e ka qeshme. Se a do është mu më nga, me bajt ujt e kështë më ratë. Mila tesh, ata e ki sot ti, që ta e ka pas mbretit? A dhe ti, sot ti e mbret. Qeshme në kit e shpia të ujt, veshën e kit e shpia. Edhe ma shumë se kaq. Nësa ja do është mbretit me prit postjerin një mujt, dhe sa ta lemroje një mik, apo një armik të vetin, ti sot e ki e në telefon. Kjo çka argumenton vetë? Se Allahu xhallahu ala rrezkin me një vend që e kanë llogaritë më të madhin sen, sot ta jap tyje edhe llogaritë. Për shembull, ti sot, për shembull, marrë dikush më thon, po kush ato çfarë vetura kanë? Po këtë kanë vetura sot. Apo ai për shembull, ato shme ecin kom. Do sot sot kush ka veturë? Dallohet niveli, a më veturë kanë krejt apo e kështu me radhë. Andaj për shembull vezër, Allahu xhallahu ala thot: "Yarzuqu man yashaa wa huwa al-qawi." Aje e furnizon ka ndoje dhe atë qka se ko furnizu, se ka furnizu, pëse s'ka forcë, pëse s'do me furnizu. Për një hikmet qka ti dush me e lypë. E mirë, në këto gjëra qka shohim në aldezër, shohim se dikur kura logarit, dhe mon, aje qka logarit miliarder apo mbret, sot unë edhe ti e kemi nivelin asajna. Ty ki kitë së dikije. Andë Abdullah ibn Abasi e ka përmenë se aje cili ka bashkëshorte, edhe shërptor, apo? Edhe shpi në bas Kur'anit logaritet mbret. Në bas Kur'anit logaritet mbret. A i cili ka shpi, e ka edhe shërtor, edhe ka edhe grua, logaritet mbret. Pse? Sepse mbretit që to i ka. Së mune da i shka di shka tjetër. Vetë se nivelli i shërbimit e ajo është më i lartë. Kjo është ajo që në ka përmejt Allahu të bare kjo e talë në Kur'anit.